Dhe unë besoj që shtyrja është me vend, është dhe e argumentuar për shkak të një seri rrethanash që erdhen. Kishim një qëndrim të kryeministit të Shqipërisë për të realizuar vizitën e parashikuar dhe të planifikuar. Për fat të keq kishim një qëndrim jo të qartë, dyzus, të pa argumentuar, të palës sërbe për realizimin e kësaj vizite. Gjithsesi, besoj që ky është një vendim i cili erdhi si rrjedhoi e atyre rrethanave që u krijuan. Ka një politikë të pandryshueshme, pa diskutim, qoftë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, qoftë të Bashkimit Evropian, që dialogu, kontaktet, bisedat, të jenë në bazën e zgjidhjes të gjitha çështjeve, mosmarrveshjeve kur ato janë në tryezën e diskutimit, jo vetëm në rajonin e Ballkanit, por kudo në botë,